Pas një javë shtyrje për shkak të zhvillimit të ndeshjes së ekipit tonë kombëtar kundër Polonisë në kuadër të eliminatorëve të botrorit 2026, të shtunën e 4 prillit do të rikthehet gara në kampionatin e kategorisë së parë në futboll. Në javën e 29 të këtij sezoni, Bureli do të ketë një sfidë të vështirë ku do të luajë në transfer ndaj ekipit të Laçit, i cili aktualisht mban vendin e dytë në renditjen e përgjithshme, por kërcënohet nga Pogradeci i vendit të tretë, i cili ndodhet vetëm 3 pikë larg. Pikërisht kjo diferencë vogël pikësh do t'i vështirësojë akoma më shumë lojën skuadrës së drejtuar nga tekniku Samuel Nikaj, për shkak se Laçanëve ju duhet patjetër fitoria. Megjithatë, skuadra e Burelit do të jap maksimumin në fushën e gjelbërt pasi edhe ajo vetë rrezikon të dalë nga 6 ekipet e para të kësaj kategorie, teksa kampionati po i afrohet fundit. Korabi dhe Besa janë shumë pranë Burelit ku ndahen me 2 dhe 1 pikë, ndaj ekipi Matjan duhet të bëjë maksimumin për të mbajtur vendin e 6. Java e ardhshme do të jetë sërish një sfidë e vështirë për ekipin Matjan, ku do të presë në Leri Ballabani ekipin kryesues të kategorisë së parë, Skënderbeun e Korçës.